dua tu them juve që jeni këtu sepse jeni njerëzit kyç për këtë procesi. Ju lutem shumë mos hyni në hak askujt. Mos hyni në gjuna. Bëni këtë punë njësoj sikur do të ishit ju që e kishit ngelur pa shtëpi. Dhe mos merrni iniciativa individuale për të regjistruar si të pastre nga tërmeti njerëz që nuk kanë lidhje me tërmetin. Sepse do të ndëshkoheni. Dhe kryetarët bashkive u them, faleminderit shumë për punën që jeni bërë tani. Ka qenë një punë që ju ka rënë mbi kokë hall i madh mbi shumë hallë të vogla që e bëjnë të madh dhe barën tuaj çdo ditë dhe e keni përballuar me dijitet edhe me vullnet të madh, por duhet të qëndrojmë mbi kokë këtij procesi sepse është shumë e rëndësishme që regjistri elektronik i familjeve të jetë shëmbullor dhe aty të jenë realisht të gjithë ata që kanë nevojë dhe ndarja e shkallëve të dëmit të jetë e drejtë. Jo ai që do të marrë kompensimin për një dëm të lehtë, të futet tek një dëm më i madh që të marrë më shumë lekë. Sepse të gjitha këto do të monitorohen dhe kush do kapet duke bërë këtë do të ndëshkohet. Ne kemi ndërtuar dhe një grup që do të bëjë vetëm këtë punë, që nuk e njeh asnjëri. Dhe do të bëjë vetëm testime të integritetit të pasqyrës. Dhe këtu e ftoj opozitën që të dali dhe të vëri ulërimën për çdo rast spekulimi individual. E ftoj. Natyrisht, kjo do të thotë që i ftoj që të na shurdhojnë me shpifje, por në mes shpifjeve, si që ka ndodhe në të shkurën, do të kemi mundësi të gjemë dhe në një dë vërtet për të adresuar. Po në këtë rast, jam shumë i gatshëm të apërbaloj dhe një ekstra furi shpifjesh, qoftë dhe për një rast vetëm të një njeri o të një familje që është lënë në harres, është lënë jashtë, apo është keq trajtuar, duke mos në përfshirë në pasqyrë.